Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Sot jam në Vasiliki. Vendosa të bëj një boat tour, të bëj një tour me vark, sepse isha duke u informuar për plazhet më të bukura sipas listës dhe pasi vizituam Aftelin dje dhe Agjofilin par dje, që ishin të listuara ndër plazhet më të bukura. Në listë ishte gjithashtu, of course, e Gremni dhe Porto Kaciki, nëse nuk e shqiptoj gabim. Por që duke i parë në internet, për të arritur duhej një orë, jo një orë, po duheshin 45 minuta me makinë dhe pasaj duheshin zbretur 400 shkallë poshtë. Dhe me këtë vapë që po bën, në Tiranë më duket se është 41 gradë dhe në Milano është 21 gradë, ishte pak e pamundur për mamin dhe për Markon. Kështu që vendosa të bëj këtë ekskursion vetëm. Pra sot do kalojmë ditën bashkë. Sa po bëra biletën, për të bërë biletën dhe për gjetur varkat, këtu merrni drejtimin në Vasiliki për port dhe më pas në të majt vazhdoni dhe aty keni disa agjenci ose mund shkoni drejt për drejt tek varka. Unë shkova direkt tek varka dhe bëra biletën. Bileta më kushtoi 25 euro dhe do shkoj të shoh dy nga plazhet më të bukura. Tani do gjej një coffee shop dhe do ulem pi një kafe derisa të më shkoj orari. Kjo është bileta që bëra. Takova kapitenin dhe ma bëri biletën. Kapitenin ndodhej aty dhe varka që shkova është ajo aty, por më tha që duhet të shkojmë tek porti i ri që është aty. Vendosa të ulem te ky bari që është në mes të porteve, siç po ju tregoja, porti të vjetër dhe porti të ri. Dhe këto janë çmimet te ky bari që jam ulur. Këto janë vetëm të kafeve. Bëra një ndalesë në bakerin dhe mora disa gjëra me vete, i ken. Of course, ujin, kapelen dhe këmishën lino, sepse besoj që atje do bëj shumë vapë. Si pas programit, do rrim 3 orë në Gremni dhe 1 orë në Porto Kaciki. Tani të shohem si do shkoj. Ideja ishte që janë dy agjencis nga to që lexova online. Ishte një giri 1, një giri 2, që bënin... Njëri bënd të një ushtim pak më të gjatë dhe përfshinte dhe shpellat, vizitimin e dy ishujve të tjerë që ndodhet këtu. Kurse një giri një më duket se bënd të këto ushtim që po bëjë unë sot. Dhe pastaj ndodhe dhe Princess Island, varka tjetër, të cilën më vendosa të zgjidha atë, sepse lexova shumë review të këqija, shumë të këqija, sa që thonin që anija mbushej plot, nuk kishe mundësi, nuk kishe kohë të zbrisje të hypje prapë, sepse flitej për 150-160 persona. Dhe për këtë arsye vendosa që t'jap një mundësi kësaj tjetrës, duke qenë se lexova shumë review të këqija. Por jam pak me pikë pyetje, sepse kapiteni që bëra biletën më tha që do nisemi nga porti i ri dhe tek porti i ri më duket se lexova që ishte një nigiri, si tha një frappe. Po bëhem një kafe xhesh këtu në Greqi. Pavarësisht se kafeja kushton shumë, por ose nuk e kam pirë shumë, dy herë kam pirë frappe. Ta mendoj apo tre, nejse, pak rëndësik. Siç po thoja, uroj mos kem të drejt për atë anijen, pra mos t'jen dy agjenci me të njëjtën anije që ecin, sepse pastaj bëhet shumë keq situata. Diskutova mbrë me mamin dhe me Markun dhe ju tregova që si është shkosh te këto plazhe me makinë. Pra përveç se të bësh 45 minuta me makinë, duhet bësh të paktën gjysmëore në këmbë dhe të zbresësh dhe të ngjitesh 400 shkallë. Pra është pak si të ngjitesh te kisha Laçit në këmbë, jo me makinë. Nuk e di, e keni provuar ndonjëherë? Unë kur kam qenë e vogël, adoleshente, shkoj me mamin të kisha Laçit, kur ishin të martet, dhe bënim në këmbë, pra ngjiteshim nga poshtë, sipër, dhe ishte realisht një... Dhe besoj që për mamin dhe për Markon me këtë vapë që po bën, është tepër për to, sepse parë të Agjofili që u lodhën, faktikisht, dhe... Dhe themi që janë gjëra që ndoshta unë mund t'i bëj. Mami është pak me rak që po iki sot vetëm, por unë i thash që nuk është hera parë që kam shkuar vetëm dhe që kam bërë udhëtime me anije e gjëra.
por që duke qenë se herët e tjera kam qenë vetëm në përbot, në përpushime dhe këtë herë jam me mamin. Normalisht ajo shqetësohet. Udhëtimi do nisi në 9:45 dhe kthimi do jetë në 3:45. Dhe në këtë mënyrë kam lajmëruar dhe Markon që mamë Marko pastaj vinte më marrin. Pak a shumë në atë orë. Dhe kështu pipë, kështu. I wish I had more time with you. I wish we could do what you wanted to. I've got all these things I don't wanted to say. Fillimisht mami me Marko menduan të ndalonin këtu për të bërë plazh, por pasi I hodhëm një sy plazhit, le të themi që nuk është plazhi më I bukur I mundshëm. Në fund të plazhit kanë vendosur rër, kanë hedhur rër besoj. Kurse pjesa para ishte komplet me gura. Plazhi që ishim dje mund të them që ishte ndër plazhet më të bukura për sa I përket rehatisë dhe detit të bukur dhe komoditetit. Është një plazh perfekt për familjen. Uji është aq I pastër si pishinë natyrale dhe imagjino me mamën kemi ndetur pothuajse gjithë ditën në ujë dhe faktikisht shifës jemi nxirr. Ora 9:35, kështu që do nisemi duhemi gati, që ti ikim pastaj tek porti I ri. Kjo kapela që gjen e mirë ka që e lidh këtu. Qëndron, s'ke nevojë ta mbash, sepse kur kapelet janë mëdha njerëz, sidomos nëpër aeroporte, mezi merren. Tani do t'ju tregoj edhe ku ndodhet agjencia Midri. Midri, më saktë Midri Star. Unë dhe emrat jemi. Dhe ja ku është këtu. Këtu mund vinin të interesoheni me sa kuptova unë dhe për ture të tjera, sepse është një ndër të paktat agjenci. Dhe këtu po vazhdojmë në drejtim të portit të ri. Një mënyrë shumë nice, një mënyrë tjetër shumë nice për të vizituar ishullin Lefkadës është dhe në përmjet varkës. Nëse jeni disa persona, një grup mish, disa qifte, mund të merë një varkë një ditë me qëra. Varkat, nëse nuk keni patent për të lundruar, ishte një lloj e vogël që besoj mund të rinë deri në 3-4 veta aty, ndoshta edhe 5, nuk e di mirë, nuk jam e sigurt, por mund të jepni pa patur patent dhe jemi interesuar dhe një ditë me atë varkë kushton 80 euro plus karburantin, pra përveç se 80 euro si duhet paguani edhe karburantin. Pastaj ka dhe versione të varkave të tjera, nëse jepni vetë, nëse doni të merrni një person që e jep varkës, pra nëse nuk keni ju patent. Me sa shofa aty po kanë filluar të mblidhen njerëzit dhe ai me siç dyshoja, ajo është varka. Inshallah se është e Nidrit, sepse e Nidrit është komplet via e plazhit deri në fund. Ndërkohë më duhet të nxitoj pak për tek Ania, sepse po mbushet dhe me qa po ledzoj aty është Seven Islands Cruises, nuk qeka Nidri. Gjetë pas ka shumë njerëz, sepse si që thash është mënyra më komode për të arritur këtë plazhe. Unë nuk kam qadër me vete, por duja dalim. You would try to take, even though you knew she was straight. But I really miss the way you say my name. But I hope you're proud of me, and oh my God, I hope you're happy. But I wish you could see all the stupid shit I've done. Po vënohemi shumë për të hypur në varkë, sepse përveç se biletave që kush I ka bler, apo mund t'i blej këtu,
të marrin dhe gjithashtu të dhënat e juaja, si numrin e telefonit, emailin, nga vini, etj. And all the stuff I've overcome, but I hope you're proud of me. U vendosa këtu tek fundi i varkës, në mënyrë që të zbres më një herë kur të arrim. Nuk unë gjitha sipër sepse është full, edhe këtu besoj mund të xhiroj dhe në njëjtën kohë jam e mbrojtur nga dielli. Sot le të themi që pjesa më e madhe e personave që kanë hyrë në varkë janë italian. Në Vasiliki dëgjova shumë italisht. Edhe aty ku qëndrojmë ne në Sivota, por këtu akoma dhe më shumë. Le të themi që Lefkada është një vend që frekuentohet shumë nga italianët sepse siç ju kam thënë edhe herë të tjera, çdo përkthim përveç se në greqisht dhe anglisht është dhe italisht. Vendosa brenda sepse jashtë është shumë vakt. Jemi duke kaluar skaj më jugor të ishit dhe Lefkadës. Është dhe fari, nuk e di si quhet far, thuhet në Shqip, faro në italisht. Praktikisht është dhe një pik viewpoint që mund vjet këtu me makinë, por realisht është shumë lartë se skaj më jugor. Audition, një orë e një çerek për të arritur këtu. Në orën 2 do nisemi pastaj për në Porto Kaciki, pra pak a shumë 3 orë do qëndrojmë te ky plazh. Unë nuk kam çadër me vete, por kam një kapele të madhe. Kam shumë krem me vete. Nëse për të isha kaz, besoj se do t'ja dalë. Erdhëm dhe uji është jo blu, po më shumë. Wow, do të thënë wow. A më dhe vërë në kanë me banjo në kësë në një përkanë. Like. Plazhi është pa fundë. Plash të tilë kam parë vetëm unë kam qënë Brazil. Wow. Gjeta një si tip shpellet vogël, do vendosem aty, se di që pasaj do qëndroj pak hije dhe ndoshta do mund t'ja përbaloj ditën. A do vendosem këtu. Mes shkëmbit dhe lullës së kapërit. Këtu është rërë e bardhë. Dhe vendim për sot, për 3 orë më sakt. Blu, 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 blu. Them që review-t për Nidrin ishin vërteta, sepse sa po zbarkuan 200 veta, nuk e di, bën këshu pushtim të plazhit. Dhe muzika nani ishte shumë lartë, erdhën këshu si diskoteke, dhe tani vazhdojnë akoma muzika. Si ishte plazhi dhe si u bë tani për shkak të këtyra njëve këtu? Thank you.
po shkoj të bëj një gjiro deri në fund nga ana tjetër. Jam veshur sepse dielli për çollon dhe duhet dhe s'mund të digjem. Kallët për të bëjtë në plajsh, vazhë dhe ndërja tje sipër. Dhe si që mund të shini, kryesisht plajsh është i lirë përveç se disa shazloneve këtu dhe një bari të vogël, atje. Tani do të ndoj të hypë shkallët për patur një pamje të të gjithë plajshit. Ishalla, nuk vdes trying. Kallët nuk janë pamundura të bëhen. Kuriozitet më duket se në 2015 ka pas një tërmet i cili ka shkatruar shkallët dhe deri vjet nuk mund të vihej më me shkallë, por vetëm nëpërmjet anijes. Dhe më duket nga vjet e kanë ribërë sërish dhe faktikisht struktura e shkallëve është e re. Ja dhe ku është ania ime aty në fund, do kthehemi. Misioni u krye. Tani më duhet të drejtohem drejt anijes me cilën kam ardhur sepse do gjysëm ore dhe do nisemi për plazhin e Porto Kacike. E kështu iku shumë shpejt koha duke par pak rreth e rrotull plazhit, duke notuar. Kë plazhi realisht është i mrekullueshëm. Besoj se tani është pak busy në sensin ka njerëz, ka shumë turista, por imagjinoj nëse vini në qershor ose në shtator si është këtu. Anijet e tjera pas kanë ikur dhe ka rënë sërish qetësia këtu. Do ha diçka për asetikin. Ka marrë një si tip byreku me pul. Nuk e di, e mora. Doja diçka të kripur. Ajo gjë që më habitë më shumë është që sot nuk dëgjova shqip. As në varg, as në plazh. Prisja më shumë shqiptar, duke qenë se shoh gjithë kohës këto paketat që bëhen në Shqipëri për Lefkada. Dhe thash, okay, kemi gjetur shumë italian, realisht shumë. Ma dje, të vetë në shqiptar që jemi takuar, nuk kanë qënë turista, por kanë qënë njërës që punojnë ose kanë lindur këtu në Ishull. Duke qënë se kemi ardhur me makinë me targa shqiptare, të gjithë na përshëndesin sa herë janë shqiptarë. U spostova pak nga dielli, edhe qërë kore dhe besoj do largohemi dhe do shkojmë tek plazhi tjetër. Gjitem si për varkës që të blej pak ujë, sa ju që kësha marrë më mbaroj. U, si duke beti nga këtu. Dhe ja plazhi i Porto Kacikit. Më duket se anijet nuk mund t'i afrohen këti plazhi. Pra këtë plazh duhet bërë nga toka, me sa kuptoj. Ja ku duken dhe shkallët dhe parkimi makinave nga sipër. Nuk e kuptova mirë, më duket se duhet hidhemi nga varka. Las mujeres de España, Argentinas y Dominicanas, de Perú y Guatemala, Venezuela, Cuba y Ecuador, de Chile y Paraguayas, Uruguayas y Colombianas, México, Nicaragua y El Salvador. Llevan en la sangre el ritmo y el calor. Mira, ya te cuento, su veneno es mi adicción. Baile, fuego y movimiento lento, lento.
no llora, contagiamos el valor. Y déjame cantarte, aunque no tenga voz. Que quiero que recuerdes este primer sabor. Que bailes. Tú no Vasiliki, Pascani sur era de Sipat, de Sulve Sportet. Nuk e imaginoja që të shëndrohe në këtë mënyrë, në mëgjes ishte një liqen, por ja, që... Aventura solo, mbaroj, tani njës aventura 2, të gjej mamin dhe Markon, sepse ato më kanë lënë nga porti vjetër, ndërsa unë jam tek porti i ri. Ky ekskursion ishte nice, nuk kishim shumë veta dhe besoj që shiua më shumë, se sa anijet e tjera e pat vetë si ishin. Unë nuk komentoj, sepse komentova mjaftueshëm. Dhe po i drejtohem tani porti të ri, të shohim nëse arrit të shoh mamin dhe Markon, për ndryshe do lidhem në ndonjë bar me wifi dhe të provoj të tentoj t'i marr në telefon. Nuk kam zgjedhur të bëj roaming këtë pushime, si çdo pushim tjetër, sepse nuk dua të ri në për social media. Edhe pse xhiroj gjithë kohës dhe bëj content, por contentin e bëj me qef, kurse në internet nuk kam qef të rrit, le të themi që kam bërë një break. Këtë gjë e bëj gjithmonë kur udhëtoj, vetëm thjesht postoj diçka dhe pastaj vazhdoj me gjërat. Okej, e pash mamin që kishte dalë aty tek moli. Dhe ja bëra me dorë. Misioni numër 2 për sot u mbyll, duket. Aq ishte. Pas kam parkuar diku dhe mami me sigur do jetë shqetësuar, sepse i kam punuar 10 minuta nga orari i vendosur. Si mamat. Vi sono mancata? No. No. Sacas tu guitarra para sol.